Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok, Kosova Gaming TV, unë jem Shuki, sot jena të lutë Red Dead Redemption, my friends. Edhe qëtu që Shuki jo të ndreq kapuqin edhe përshkon mi zgjedh problemet e huja në misionin e rollës të JE-a. JE-a diku këtu mrena du të mukon që të kafe. Po pa hina qëtu mrena, ju mos arranu me po video në like, se na të i kry punt, kadal kadale. Oke, tash uj me nalë muziken. Përshëndetje. Muj me ek. Ajde Artur, Artur ecko. Ec me të njëftu me miqët e mi. Me shoqet e mia. Ok. Hehehe. Që të spëj për këthej. Ok, që është dush me thonë. Qyre, qyre Artur i shka po dika. Tha ti s'po dishe me fol me femna. Këta e në të kompit tem. Këta tre. Këta dyte dhe une tre. Kanar që tu pak në shesh me bo probleme. Okej, ku është Billy? Okej. He he he. E, ka dole. Okej. Që përshjet kina mu përlo me njerëzja. Me fë. Me gjithë konë tash kina mu përlo. Oho. Jo, kapuqin zotni. Kapuqin jo. Me rë është bloki me fër rejet. Okej. Rë, pick up. Ama kapuqin tep. Këta këtu shokin tep e kanë zonë. Lema një shokin, ej. Okej. E ke facecamin. Që erë shefi të gojes. Ku shotu ma bu? Jo, kjo bilio. O, jo, kjo koka i fort. Këta knena të msulmun të anë anë. Buj me lëshu. Buj me lëshu facecamin. Edhe buj me lëshu zonin e lojes. Okej. Va shpeta se na myti shokin atje. Okej. Hej. Trashullu që pa e ko. O, apet kapuqin ma hupi. Okej, ti po të shdi shka tjetër. O, më gjujti pi dritarës për jashtë. Më së pëthuj apet kina mu përlo që kitë bërba të mboni. Okej. Okej. Ajtë, e la shune. O të bo. Jo. Okej. Okej. Ajde Tomi, Tomi ko ka kjo, ja une bu përleo kunder Tomi ta. Okej. Okej, une përleo mi mësu kontrolat, po menoj. Ajde. Neve ke kjo ku po donë me sulmu, kjo po mbrot. Ajde Artur. Letash. Okej. E tash është. E të. Hajt. Okej. Që kjo është misioni dhe meke. Hajde, morgën krye punën. Kitë bërba të bona. A bojsh po. A bojsh po. A bojsh po. Na lu, se kime myt, t'lutna. Okej, po t'lutna. Okej. Ka dole. Jo, biznis. Largovë mu piktujt.
Zotnia e mirë. Më bonën bërbata. Ok, që po shiet ki po miqte... Miqtri Artur, ok. Da që ja pete ka prun dikon për biznise me bo. Ok. Oh, e ka në rejt keqa. Mos e pëthuj që të luta e gare, po dhe. Qëfar të luni e gare, mëre? Që, dyshi Afrikshpe që ka bo probleme. Edhe Billy. Ok, Sean, ti e ki gjithë ato. Bounty Hunters. Qysho? Ki trupi pilem. Ok. Ok, qo sërës gjallë, kina shancat. Ok. Hajt, shiemi. Shko lojo dhe hade masani. Shka ka me bo me muë. Shka kina me bo me tyje. Ok. Ta është kina me shku, po më do këtë derit e kampi. Uf, pas ka mision ala. Ok. Mësë pëthuj që është mshel. Kapuqim ka me të mrena. Kapuqin ku me marrë, tjetër kur gjë. Edhe këta dubi bo lut pak. Së të punu. Ok, s'pas ka kur gjë. Ta shune du të me gjithë një kali, po kali s'kom. O, ik piktuit. A ta vje dhe një kali, që tuk e kur sërmë shë. Shuj se a vje dhe dikuj në kali. Më ka po dikush vantet jo. Shpejnë që ki largo u piktuit. Okej. Qëndjën të le. Treni. Ki shonca me ik, shuki, ki shonca me ik. Ata shokur me ka përci. Që ata i kom për bol, që atje. Ta shka ku me i knena. Shuj se miru po puna. Gjkap. Ku kali? Më sëptuj që ka dek. Jupi kali. E kom një mision qëtu të zarfa. Që ku jemi? Nalu qëtu. Nalu ta krydo qëtë mision të zarfa. Se di kujna o kali. Okej? Let's go! Që... Ok. Paguj... AJ! Ku më shku dikun, ku së dasht me shku. Mobe shukibe, mobe në erë, për një me po gutë është shukë. Of. Ku multu. Shka bona edhe une. Une thashtë zarfën me marë, jo me ultu. Ku me ditë ku më ka këthy loja tash. Që, ku jam tash? Që po të emrin, Valentino Rice. Okej. Ku më rriti ka. Që ku jëmë tash une? Pyyyf! Që ku jënë misionet që tu e kina kampin, që ku jëmë une, jëja që ku është. Une tash du të me artë të... Valentine.
Te stacioni Valentine. Dil pictuit. Shkoni ma n'lesh. Ama basha, unë erdha kishe zarfën me marrë zotni. Ok, train. Valentine, 4.60. Prit. A e kom load dikun story. Për shembull, load te 8.5. 8.5 qëtu, hajt. I shola më këthen dikun. Qëto po menoj. Qëpësi se më këthen se në skina bo. Uf. A e dini që dikun 10 minuta ku marrë dejt e kuj veni se ku shku 4 orë 16 orë 4 orë kime flajt, kime pushu po edhe baste kina me shku me kry misionin të hëja. Qështu që shok, faleminderit që i kini shiku videon dhe në fund. Mos harani me bo like, share, comment, subscribe. Edhe nesër kina me shku një mision tjetër me kry mas nej. Eja o shumë lark. Po a diçka po më vjen i noti. Po më vjen i noti që i argjova 5 paret kësit 5 dolar. Sen s'ku mbo edhe plus me kali ku marrë pja tjetë diri këtu. Qëtu i mkon e kini po edhe vetë. Më kanë mytë 3-4 herë, qëtu i mkon. Qëtu i mkon. Krenina këtu ardhë ka kjo rruga. Më kanë mytë qëtu do të kampit. Që kjo zona ku që shka është shumë njerëzit këqi. Mas të krenina të ardhë qëtu që të këto shpijet edhe këtu ku mdek. Mas të ku duft mu silë krenina për marrë qëtu. Ta shion në misionin tjetër qëtu të hëja. Mas te kën, mas te lësejn ku me kry. Ju mos haroni me bo like video, share, comment, subscribe. Komentet në esen të bukur edhe subscribe normal se papare e kini. Ju dua shumë po që kini kjo zotnia për na pret për video. Bye bye. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Story, save game.